Jam shumë i gëzuar. Normalisht si mos jemi gëzuar, si doli aty. Edhe ato komentet e bukura, o zot o zot. Sot, më në fund, më ka ardhur gjyshja shpirti im që e kam pritur për shumë kohë, edhe ja ku e kam sot këtu, do flasi pak për mua të vata gjyshja, që do të thonë? Po, të uroj nona jeti, që te i thë sa më shumë për para, edhe të dua nona sa më shumë në finale. Oh, you are my chosen. Sarale jam me një këngë balad të qetë dhe është soul, e zhanit soul. I've been loving you. Ka qenë një këngë e panjohur për mua dhe kam patur pak vështirë për arsye se nuk e ndjeja aq shumë si këngë. Shpresoj që kësa ratë dalë vërtet mirë dhe të jem akoma on top. Ka bërë shumë përshtypje mënyra si u katapultua fituese a një formati tjetër talentesh në Itali, Amici, fituese San Remos, direkt në Eurovision, një rritje me 1.2 a 1.4 milion followers brenda 48 orësh, një sukses absolut. Publiku që pëlqeu atë natyrshmërinë e saj dhe uroj shumë që një nga juve ta ketë këtë fat dhe ta bëj këtë rrugë. Kështu që ja uroj me gjithë zemër ty dhe gjithë atyre që marrin pjesë në X Factor, sepse X Factori është një pasaportë shumë e rëndësishme artistike dhe është trampolina më ideale për çdo talent që ka qenë atje i fshehur dhe na priste që të shkonim ta zbulonim. Mirë, ishim tek muzika jazz, një muzikë e cila jep mundësi çdo artisti që të shprehë në mënyrë shumë autentike veten e tij. Asnjëherë një artist që këndon muzikë jazz nuk është i njëjtë me atë që e ka kënduar përpara dhe as me veten e tij. Do ta dëgjoj me shumë interes tani Urin se çfarë do të thotë për interpretimin tënd, duke përshëndetur në mënyrë të veçantë gjyshën tënde virale, e cila ka thënë një super batutë originale. Dhe që ishte dhe shumë simpatika. Unë pres i duet nga ty dhe nga gjysha më shumë se nga ty dhe nga mame. Nëna quhet Sadete, ha? Po, Sadete, je gjyshja hit e TikTokut. Adi.
Me thënë të drejtën, është performanca e pjekur e Xhetit. Si me thënë, është e maturuar. Është i vetëdijshëm Xheti, ndryshe nga shumë të tjerë në këtë konkurim, se ku duhet ta pozicionoj vetën. Dhe është bëhen të famshëm dhe Angelina Mango, jo rastësisht, në për shfaqje të kësaj natyre, nuk i bën të dashur momenti, i bën rrugtimi, përshkallëzimi, vuajtja, aventura, zgjidhja e situatave të vështira. Ajo dita kur ti ke qenë i palumtur, ishte moment shumë i bukur që publiku të të njihte ty në një këndvështrim shumë interesant. Sot, më thuaj ti, kush është njeriu për cilin për inat ti këndon shkëlqyer? Më thuaj këtë njeriu ta takoj. Çat ka bërë ai? O ajo ty. Sa të bukur ka të qeshur. Po qesh me mikrofon, mos ti zgjet. Dhe ky dhe kur qesh këndon, ë? Dhe do. Me thënë të drejtën, pata një dyshim si publik i specializuar, po them si publik i zakonshëm, po që kemi dëgjuar e kemi parë, thash, do çmendet ky njeriu në fund që ta mbri notën akute në fund me një lloj sensi aventuresk, por gati-gati të sigurt, dhe do të të kisha falur, po të mos e realizoje. Po në momentin që e realizove, unë të them ty këtë sot, që ti je gati për të kërkuar më shumë. Tani nuk me e dheja të përgjigjen. Për inat të kujt ti këndove e ka shmirë sot? Nuk kam asë një natë në asë këmë, po e kisha i natë me vetën për arsye të këtë dërti Diana. Fair enough. Kam dalë vërtet shumë kesh, po, po mundohem të marrë vetën. Shiko, kur të futemi në top 10, në top 10 në këti formati, pa tjetër do merimi më shumë me atë që është ingredienti kryesor për bërësi kryesor i sekretit të këtyre talent show, këtyre formateve të rrugëtimit të artistik të se cilit për jush, që është the story behind the character, pra historia pas personajit, ajo i afron shumë njerëzit me atë që jeni, nuk mjafton vetëm një zë i mirë, shtu që do ta zhvillojmë këto në netët në vazhdim. Jeni të kënaqur me Xhetin sot juve? Patjetër. Vajza? E di që juve jeni të kënaqur, po, thon vajzat. Sa bukur që e pas keni bërë atë pankartë, moj, Xhet, sa bukur. Unë të uroj që ti përveç se të bëhesh i suksesshëm, të bëhesh një ditë një brand name dhe të kesh një private jet line. Edhe ai quhet X Factor Jet, për shembull, dhe ti ta marrësh na shëtisësh ne në vendet më të mrekullueshme të planetit. Unë e shpreh të ditë mendoja, imagjino të hapja në grupin tim të atletëve, të patikave me branding Jet. Po do ishte një design një çmendur, do mendoja. E dëgjoj, ka një histori këtu tek X Factor që kur të bekon ky formati të mbetet ky emër për gjithmonë, emri artistik. Kemi patur një djalë që quhej Qazim, që ju e njihni, është Bruno. Se ja kemi vënë emrin e këtu, thoshim Bruno Mars, Bruno Mars X Factorit. Ti nga je të mirë, do je bërë Jet. Jet. Shumë bukur, ha? Elajda. Vdes fare se kam gjithmonë natin këtu. Shëshe kur jam gati për të fol tipit, ha? Që të thush? Gjeti, unë kam një pyetje për ty, dhe përgjigje jote do m'japi një përgjigje të rëndësishme. Këtë këngën e njihe më përpara, e këndoje më përpara, apo e ke mësuar për këtë premte? E kam mësuar për këtë premte. Kjo gjëja është shumë e rëndësishme, sipas mendimit tim, sepse nga performanca jote do kuptoja nëse ti ke një identitet tëndin, që merë çdo këngë e transformon dhe e sjell si ai që je ti, apo ti imiton. Dhe unë, sonte, në atë skenë, kam parë që ti ke karakterin tënd, ti merr çdo këngë dhe sjell sipas versionit tënd, dhe kjo është gjëja më e rëndësishme se në këtë skenë kemi gjithë zë. Por identiteti është shumë i vështirë të gjehet dhe ti e ke. Bravo. Shumë faleminderit. Arilena. Unë nuk dua të zgjatem shumë se performanca jote nuk ka nevojë për fjalë, por ka nevojë për ovacion dhe ti kthehem more. Duhet të jesh shumë krenar sonte për interpretimin tënd, Jet. Go, Jet! Më pëlqeu e Lajda, pasi më pyeti mua, pyeti dhe Jetin, e mori konfirmimin e plot. Isha e pasigurtës, kujtove se mos të gënjeva? Po, balaj. Shka, kjo është... Edhe ndodh. Edhe ndodh.
Dëgjoj ti. Kjo është e mira e Xhetit. Ti ke një kështu, ke një gjë shumë të lezetshme, se un jam shumë e vëmendshme. Jam vëzhgues e vëmendshme. Ke gjithkohë një sup kështu një. E kam me ke një kështu ritëm të brendshëm. E kam atë. Just make a move. E ka të Xheti, edhe Xheti. Patjetër. Edhe si e bëti Xheta televizion e Michaelit. Shumë i këtë. Ka ritmin e brëndshëm, kjo e ka ritmin e brëndshëm. Ne s'kemi ritëm, kjo e ka të brëndshëm, se na thonë këtë e asistentët, ritëm, jepi. Kjo është një këngë e madhe, edhe është një këngë që ka shumë trika, është e kënduar nga Otis Redding, i cili është e kanë shquajtur në Amerikë, një nga mbretrit e soul R&B, muzikë soul R&B, dhe Xheti e soli shumë mirë. Vera ka shkrirë fare me këtë këngë sot, Vera Grabocka, ka shkrirë se është kënga e saj e preferuar. E mendove në pak Verën kur po këndoja? Mendoja në pak. Po e mendoje? Se ajo ma dha, dhe thash, duhet të këndoj mirë se është e qënë. Po të shkosh të shtëpia Grabockës në mëngjes për të pish një latte ke jazz që në pikë të mëngjesit. Është një ceremoni e ta mëngjes drek dark, kështu që kjo ishte një atmosferë grabockiane. Po. E mira tjetër e Xhetit, se kur sugjerojnë këngët, Xheti është gjithmonë, okej, dhe vazhdojnë pasaj gjithë ditës e ka atër në kokë. Dhe ja ku është këtu sonde. Votoni për Xheti, lutem. Perfekt. Votoni për Xhet që mos shkoj Xheti në sfidë sot, me gjithë sfida nuk është as fundi, as fillimi botës, është një gjë që do doni tashmë nga gjithë artistët për qënë sa më gjatë me ne. Sukses e Xhet, prezentojmë bashkë të publicitetit të ne. Pa publicitet s'kemi të shkojmë Xhet se duhet financuar këtë programin dhe nuk kushton pak të bësh gjithë produksion, që është më i rëndësishmi sezonit televizionit. Mund të themë publicitet, kam pak shetë. Pa tjetë më prandaj, thash që ndrëm të ta prezentosh ti. Jepi. Tani kemi publicitet.